Negociatorët e mëzhorancës dhe opozitës kanë rinisur bisedimet në ambientet e rezidencës amerikane në Tiran për të gjetur kompromisin bi reformën zgjedhore. Damian Gjiknuri, Oert Bylykbashi, Petrit Vasili dhe Rudina Ajdari hynë në ambientet e rezidencës në orën 11 të paradites. Në prani dhe në mbikëqyrjen e ambasadores amerikani Yuri Kim, diplomatit UBE Luigi Soreka dhe ambasadorit britanik Duncan Norman, përfaqësuesit politik diskutuan për më së një orë. Më pas, u larguan për të takuar me krerët e partive përkatëse. Gjiknuri zhvilloi një takim në selinë e qeverisë me kryeministrin Rama, të cilit i paraqiti rezultatet e bisedimeve. Edhe Oert Bylykbashi bisedoi me Bashën në selinë blu. Negociatorët ju drejtuan më pas rezidencës amerikane, ku kanë rinisur bisedimet. Palët ende ndahen për çështje që kanë të bëjnë me depolitizimin e administratës zgjedhore, si dhe procesin e ankimimit. Një ditë më parë, negociatorët kaluan 9 orë diskutime, por pa arritur një marrëveshje. Në mbyllje të takimit maraton, ambasadorët thanë se Shqipëria ndodhet në një fazë kritike të historisë së saj. Nga mazhuranca dhe opozita kërkohet bashkëpunim e kompromis në mënyrë që të mundësohet integrimi në bashkimin evropian. Me herët gjatë ditës së sot me presidenti Meta tha se mesazhi një ditë më parë i bashkimit evropian është i qartë. Zbatimi i kushteve fillon me konsensusin për reformën zgjedhore. 8 qershori po afron dhe Komisioni Evropian nënvizon Meta me zi po pret të shënojë një lajm pozitiv për Shqipërinë.